Pa i marrë fare parasysh problemet që Alba i tregoi gjatë darkës që i ka, gjë që janë puro personale, kërkush s'ja ka shkaktu, nuk kanë të bëjnë kurgjo me Big Brotherin, mos respektimi i shpijes, rregullave të lojës, rregullave të vllaut të madh, mos respektimi i vllaut të madh, duke lëshu mënyrë skandaloze, banale, të pa argumentueshme, të pa absolut e panevojshme darkën, mendoj që vllau i madh duhet me eliminu menjëherë. Nëse nuk ka dalë ende prej shtëpisë, sepse një e dehur totalisht me 100 budallaqe që është duke bërë brenda shtëpisë, nëse nuk ka dalë, duhet menjëherë ta lëshoj shtëpinë. Nuk ka mo aftësi psiqike me majt lojën. Me sonte Alba e ka përfundu rrugëtimin e vet dhe mirë i bën vetëm eliminimi ose lëshimi i shtëpisë.